Pa? 53 familjet e komunitetit Rom, të cilët prej thuaj se 2 javësh janë strehuar nga shteti në Shishtufin, tashmë do të kenë një qendër shërbimi shëndetësor. Gjatë kësaj të shtune, mjekët e spitalit janë zhvendosur për të kryer vizita mjekësore këtij komuniteti, për të shmangur në këtë mënyrë edhe virozat e stinës apo epidemit. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka vëzhguar nga afër gjendjen shëndetësore të këtyre familjeve. Institucionet shëndetësore të Tiranës po përpiqen të ndjekin për dit situatën shëndetësore. Kemi vendosur që do të ngrejmë po këtu një qëndër shëndetësore të përhershme, sepse janë disa ekzaminimet cilat nuk mund të bëhen më thjesht në ambientet ku familje tashmë po banojnë, po do të ngrejmë dhe këtu një qëndër të vogël me një kabinet shëndetësor kryesisht për çështje që lidhen me gratë e reja dhe me nënat e reja. Niveli i konstatuar i vaksinimit është jashtëzakonisht i kënaqshëm. Rezultojnë të vaksinuar dhe me kartela në qendra të ndryshme shëndetësore. Ne do t'i transferojmë këtë informacion shëndetësor me kartela në qendra shëndetësore që mbulon këtë territor. Vetë ky komunitet është shprehur i kënaqur jo vetëm me kushtet që kanë, por edhe me gatishmërinë që shfaqin mjekët ndaj tyre. Urgjenca vjen çdo ditë thuaja, çdo ditë kanë ardhur mi fjalë një javë, vinë na kontrollojnë fëmijët ne. Vin ambulancat, mjek të shërbimet sociale, të gjitha, të gjithë vin na pyesin për çdo gjë, për çdo hall që kemi. Të gjithë, pronto i kemi. Për çdo gjë vetëm po su ankove, se po ankove pak, vin me vrap. Ti është atëzën? Po. Për analiza? Vete me e kon një herë. Një gru më tha tani që do të bëj analizat, duhet pa tjetër t'i bosh. Edhe të shikojnë, ndoshta do t'i bëj. Në qendrën e përkohshme ku janë strehuar romët, janë thuajse rreth 250 persona.